Para një vendimi të rëndësishëm, sepse kemi përball dy alternativa. Njëra është që të justifikojmë gabimet e Murat Mehës dhe dyta është që ta shpëtojmë territorin e Republikës Kosovës. Kur do të votoj sot në kuvendin e Kosovës, do t'i kem në mendje vetëm këto dy alternativa dhe asgjë tjetër. Dhe për mendimin tim zgjidhja është shumë e lehtë. Unë mendoj që Murat Meha do ta merë përgjegjësinë për gabimet e veta. Edhe zëvendës kryeministri thotë që në atë kohë në cilësinë e zëvendës kryeministrit e patë nënshkruar këtë marrëveshje, kurse Kosova duhet ta shpëtojë territorin e vet. Çdo diskutim tjetër, për mendimin tim është i pavlefshëm, duke qenë që këtu janë efekte anësore. Liberalizimi i vizave është efekt anësor, nuk është i lidhur esencialisht me demarkacionin. Për mua esenciale sot mbetet vetëm integriteti territorial i shtetit tim. Dhe unë jam betu si deputet i Republikës Kosovës, kur jam zgjedh që unë do të mbroj me çdo kusht integritetin e shtetit tim. Ne do të kundërshtojmë këtë demarkacion të gabushëm, për mes fjalimeve tona, për gjithë shka tjetër, mendoj që do të mund të jeni spektator të kësaj seance, cilë... Unë? Nuk jam i sigurt. I kemi sjellë këto në nënshkrime për t'ja kujtuar kryeministrit me çfarë premtime ka orën pushtet. Për mes këtyre premtimeve, a i erdhin kryet qeveris, këto janë 205.000 qytetarë, të cilve në nënshkrimet ne u apatë mbledh bashkë me kryeministrit, dhe aty përcaktimi ati peticioni është që t'hedhet poshtë kjo verzionit demarkacionit. Atër kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj, së dhe ka përgjëtsin e ti, që ose të del, të tregoj a qëndron prapa këtyre nënshkrimeve, ose nëse nuk qëndron prapa këtyre nënshkrimeve, del në foltore dhe të thët që unë i kam ashtruar qytetarët e Kosovës. Mendoj që asata, asë njëri nuk do të avotojnë këtë demarkacion të gabushëm, sepse e kanë thënë këtë gjë tashmë, dhe qëndrojnë prapa qëndrimit të tyre se për asë njërin prej tyre, pra 12 deputet të grupit pavarur, nuk besoj që do të avotojnë dhe njëri këtë marveshët të dëmshme. Pësësh qytetarët e Kosovës, a e për liberalizim të vizave, unë mëndoj që thojnë po. Mirë po, po të pësësh qytetarët e Kosovës, a janë që liberalizimin të paguajnë me teritor, unë jam i bindun që 90% për i tyre thojnë jo. Shë që unë e kam qartë vendimin të mësët. Mëndoj që deklarata mes prezidentit Malit Zi dhe prezidentit Thaçi është reduktushme në nenin 7 marveshës dë vitit 2015. Kur gjo për të i nenit 7, nuk ka në atë marveshë mes dy prezidentve. Do me thonë, edhe njëni shtatë e shë një farloj korrigjimi. Pra, komisionet dalin, pas ratifikimit marveshës, dalin në për kodra dhe në për male, edhe për disa metra mund të apërmirsojnë apo të korrigjojnë këtë verzion të demarkacionit. Kështu që unë mendoj që marveshëja mes presidentve nuk ka kurfar efekti juridik mbi malin e zi që ne të shkojmë dhe të amarim teritorin të unë dherin kulla apo dherin qakor. Cilat janë hapa tuaj të ardhshëm, nëse kalon? Unë mendoj që nëse kalon kjo marveshje, atër dëmi për Kosovën është evident, në kuptimin e teritorit. Kurse sa për tjerat, mendoj që si pas konventës së Vienës për marveshje ndërkomtare, pas ratifikimit kësoj marveshje të dëmshme, Kosovës atëherë jesin vetëm tri alternativa, tri mundësi, për ta kontestuar këtë marveshje. E para është që nëse gjejmë do një gabim, për mes cilit në kam ashtruar Pala Malazeze, për shamu nëse Pala Malazeze nuk ka mbulueshmëri kadastrale për gjithë shka që ka pretenduar si teritor të vetin dhe e ka marrë me këtë marveshje, atër ne kemi të drejt ta kontestojmë për mes konventës së Vienës, nëse Pala, do më thonë, negociatore, kam ashtruar për mes prezentimit apo lajthitjes për mes qëllimshme, për mes prezentimit të gënjështër të argumenteve. Vetëm kjo i mbetet Kosovës nëse zbulën që ka pas gabime që të mund të kontestoj një marveshje të til apo në marveshje në konventin e Vienës tuhet edhe nëse ka pas korupcion. Nëse një zyrtar ka arritur dheri të një negocimi til i një marveshje ndërkomtare dhe e ka dëmtuar vendin e ti dhe zbulohet prapa këti vendimi korupcion, atër ne si shtetë i Kosovës kemi të drejt ta kontestojmë këtë marveshje. Pra këto e në disa prej mënyrave që shdo të mund ta kontestonim ne pas ratifikimit. Por onë shumë shpresoj që...
Po e gjithë çështja po reduktohet liberalizim të vizave. Unë seriozisht liberalizimin e vizave e shoh aspekt sekundar të demarkacionit. Aspekti primar i demarkacionit është çka do të ndodhë me territorin e Kosovës. Dhe ne nuk jemi të shqetësuar vetëm me malin e zi. Me Serbin janë 250 konteste për gjatë vijës kufitare, të cilat i ka identifikuar edhe këfori, forcat e këfori. Ne po e mbrojmë edhe atë që do të vije pas një viti apo dy me Serbin, që është demarkacioni me Serbin. Nëse ne lëshojmë pe në këtë pik me malin e zi, atër çka do të na gjej neve kur të hymë në demarkacion me Serbin. Pra ne po e mbrojmë edhe të ardhmen e territorit Kosovës, jo vetëm të tashmen e ti. Faleminderit.